Jeta e familjes Veselin nga fshati Fushmilot i Kurbinit është bërë edhe më vështirë pasi tërmeti u shkatroi shtëpinë. Ata qëndruan prej 3 vitesh në këtë çadër, por ajo u shkatruan nga i ftohti dhe i nxehti që kaluan aty anëtarët të kësaj familje. Pasi u lanë në mëshirë të fatit, ata u detyruan të futen në këtë ngrehin që të ngjanë më shumë me një stall se sa një banesë. Bolla vështirë është më thon drejtën. U jam futur nga halli se shumë kohë, për sa ratën meti, se merë qatra kam ne mirë mate. Të shti detyrimisht do dal e hik nga qatra, se qatra ka fillu është gris, rjedh nga shiu komplet. Detyrimisht shpinu së në maj atje. Edhe këtu nuk janë kushtet për me e majt, se si të filloj ngushtimi maj kesh i dimrit, mija ime 11 vjeç që nuk është sport e vogël, po të shti detyrimisht, lakështira është shumë e vështirë, ajo vetëm kur të presi rrugë të spitalit. Jo i fikse në mbeshkat, jo rheumatizëm, jo të gjitha kockat e këmbëve komplet i dhëmin, detyrimisht jam fut nga halli dhe këtu, se dhe këtu nuk jetohet. Datën e natës kryshlinjeve, e kam dhirë nga spitali Lezhës, kam marrë detyrimisht jam fut se kam në sobën që këtu, e kam majtë këtu. Se më tha doktori, tha duhet ta marrësh nxehtë, duhet ta marrësh sa më ashtu, tha me drejtimin e ngrohtë, se kjo tha do të kaloj tha astmatike, tha. Jam detyru, kam hyqje këtu, edhe këtu prap nuk janë kushtet. Se shiu si bje, shiu si ka fillu karatësh i gjatë vjeshtës, komplet çatia, dera, se kur fry me erë detyrimisht do të bire, do të hymrena. Deri këtu bje bot me ujë. Kam shku në bashki me thonë drejten, bashkia thot, po, kur të fillojnë, do vinë. Se kur nuk e kanë. Po dhe të shi talen i fjaltës, se thot ke bu në seraje. Mërhyre, thot, po ku ta marrë, ku të gjej. Etleva thot se të ardhurat në familje janë të pakta, ndërsa është e detyruar të futet borxh për t'i bler vajzës mjetet shkollore. Prej më shumë se 3 vitesh nga goditja e tërmetit të 26 nëntorit, procesi i rindërtimit të banesave në Kurbin duket se po ecën me ritme shumë të ngadalta, fakt që pohon edhe Etleva, e cila ka ende shpresë që banesa e saj të rindërtohet. Unë kam burrin punon në fabrikë puzve. Shkoj sipas ditëve si tjetë me ditë pune. Po të shti, smullajsh që t'janë. I ushqima i gjithë do e marrim, se për matë e përveshë si jam duble, se s'po kapëm, si janë shtrejta. Jam munu, kam punu një muje sa, kam punu vetë me djallë në Shëngjin, me fruta, me gjona këshu. Jam bo me gost, i kam blisa rruba, për fillim shkolle. Librat i kam marrë falas, mjetë shkollore ja kam blej me të tonë drejtë, se të shi janë shtrejnë të ushë dhe gjo. Këto kurse janë të mjetë. Unë të pakten, pakten, me mëzën, dimri, i vështirë, acar, unë zdi si të dhe kaloj. Ma mirë po rri për jashtë. Si i loj është. I loj është. Si të birë mrena, si të hy nga dera, e të ftofet mija ma mirë po rri mbruk madhe për jashtë të borë të rri që të. Drama e kësaj familje është edhe më rënd nga sa që duket, pasi dy prej fëmijëve të çiftit Agim dhe Leva Veselit janë dërguar tek të afërmit për shkak se nuk kanë ku të qëndrojnë. Në mura të qara e pa minimumin e kushteve jetike, Leva Veseli thotë se i ngrysin netet me frikën se banesa do të shembet e do t'i zërë brenda. Si dihet me po me rane i tjetër, në është e fundos kret. Bili i thamë gosës e mama ta myllim derën, jo mamë thosë u kam të merë, thotë se ratë puna grishi si ratë tërmeti, ta e njën televizor gosë e shumë telefonat, nuk ka gjë i thamë këtu. Jo mamë do bi prap kënej, thotë, e se kam myll derën me tonë drejtër. Akoma kam frikë. Akoma është e trisume nga tërmetit mja ime.